kurca, themi, ka qenë sinqert në deklaratë dhe unë mendoj se mirë është kur njerëzit pëthojnë të vërtetën. Por a do t'i kushtoj kjo vërtet Zotit Konjufca, apo jo politikisht është pun tjetër, sepse unë mendoj se nuk do t'ja lonë dorën rahat Zotit Konjufca, në sonë që ose a i do t'ma jipte mu dorën për këtë... Për këtë... Në gratë atil ka sinë, pra do t'ja jipte dorën për atë letë. Pra ndej në atë aspekt, unë dyshoj se, se nuk do t'a qërtojnë fort në vetëvendosje, në që ofsa i abdorën mirë, po unë mendoj se letër... Kristi, se t'ketë qërtimin dhe i ti? Po tash nuk e di, unë mendoj se zoti Konjufca ka vendin e vetë në edhe në vetëvendosje, edhe në institucionet e Republikës Kosovës, i ka meritat e veta, i ka votat e veta, nga njerë ka dhe mendimin e vetë, që kontribon edhe në bashkëpunim edhe në unitet edhe të pozitës edhe të opozitës për dallim për tjerëve, për dallim edhe për presidentës vendit e cila ka marron vetëm ka vetë vendosja dhe nuk një për pjesën tjetër asë të publet, asë të subjekteve politike, por t'i këthejem, themi... Përmbajtës e letrës. Përmbajtë, unë mendoj se letra është e rëndësishme, letra është donë prej një institucionit Bashkimit Evropian, sepse ka qenë shefe e diplomacisë evropiane, ka qenë nënkryetare Komisionit Evropian, ka qenë ndërmjetësuese e dialogut, e ka nënshkruar vetë dokumentin e vitit 2015 bashku me mua dhe me presidentin e Serbisë, në vërtet atër kryeministin e Serbisë Vučićin, dhe së mundet Bashkimi Evropian tani të thotë se jo, ne s'marim për asyuk kur gjënë sepse marveshët varën nga vullneti dy palve. Edhe atër kemi pas vullnet dy palve dhe tash ka vullnet të dy palve, mirë po nga njerë Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës po thotë po, ju keni vullnetin që mos bëni asë gjënë, ju keni vullnetin që të prolongonit, mos të realizoni, ose të gjeni zhidhje tjera, mirë po ne kërkujmë që të bëtë kështu sepse ne jemi përgjese dhe ju s'bashku me ne për stabilitetin, për pacin edhe për sigurin këtë pjesë të Evropës. Po dhe në përmbajtjen e letrës thotë që asociacionit do të ketë kompetenca ekzekutive. Sa ka qenë e vështirë apo ka zgjatur shumë diskutimet për ta siguruar të themi këtë përmbajtje të letrës me zonin Mogherini, zotë Musa? Po për ne ka qenë e problematike, sepse asë ne vetë dhe asë kush nuk e ka ditë qartë se që ka është asociacion, që ka po bëjmë, që ka po... Qka po ndërtojmë ne... Asë jo nuk e kënë ditër, së kriministër, bro? Po jo, po së shtone, sepse ne kemi asociacionin, po kemi asociacionin cili do të të është themeluar në bëjbazë krejtësisht tjetër, në bëjbazën e vullnetit të qytetarëve, kjo asociacion që është tani. Se këtë asociacion në shkullë kanë regjistru kryetarët e disa komune, komunës Prishtinës, komunës Zhilanës, komunës Mitrovicës. Edhe është bërë, të tajnë themelus të asociacionit. Tani këtë